Pas 21 vitesh nga kohë e hapjes së firmave piramidale, Gjykata e Tiranës ka shpallur zyrtarisht mbyllur detyrimet e Maksud e Kadenës, organizatore së firmës sude, ndaj shtetit dhe kreditorve privat të saj. Vendimi i marrë më 1 qershor të këtij viti është publikuar së fundi në faqen zyrtare të Gjykatës së Tiranës. Me vendimin e saj, Gjykata e Tiranës ka vendosur edhe kompensimin e kreditorve të fundit të pranuar nga shteti. Vendimi për mbylljen e detyrimeve të Maksud e Kadenës është marrë nga gjyqtarja Antonela Prendi, pas kërkesës së administratores së falimentit Mimoza Çibuku, të caktuar nga Ministria e Drejtësisë për mbylljen e procedurave të falimentit të subjektit sude. Administratorja Çibuku ka miratuar shpërndarjen e masës së falimentit prej 5.139.000 lekësh mes 1.170 kreditorve, që paraqitën dokumente të cilët vërtetonin arkëtimin e parave pranë sudes. Që prej datës 2 shtator 2014, kur u miratua shpërndarja e masës së falimentit dhe deri më 24 dhjetor 2017, kanë marrë vlera takuese monetare 660 kreditor në shumën 3.351.000 lek dhe kanë mbetur pa të rrequr 534 kreditor të tjerë në vlerën 1.796.000 lek, me depozitimin në një bankë edhe të shumës mbetur dhe njoftimin e kreditorve që mund të marrin ato pak para që janë aty. Procesi i falimentit të njërës prej piramidave më masive të periudhës së parë të Shqipërisë postkomuniste dhe më të hershme prej tyre, ligjërisht quhet i përfunduar. Pas burgut dhe shlyerjes financiare, Maksud e Kadena ka mbyllur esapet me drejtsinë. Kërkesa për falimentin e kësaj piramide është pranuar nga gjykata në vitin 2013 dhe procesi ka zgjatur 5 vjet. Krye administratori i dikurshëm i firmave piramidale Farudin Arapi ka deklaruar për shqiptarja.com se kërkesa për faliment nga ana e shtetit për piramidat tashmë të shkatëruara bie në kundërshtim me ligjin. Sipas Arapit, kjo është thjesht një kalim përgjegjësisht nga qeveria te gjyqësori. Ndërkohë që sipas parashikimeve të Kodit Civil, detyrimet duhet të ishin transferuar te trashëgimtarët. Piramida e Sudes u krijua në vitin 1993 nga Maksud e Kadena, e cila nuk hapi asnjë llogari bankare, siç vepruan edhe shumica e kompanive të tjera piramidale. Sudja ishte e para që falimentoi në fund të vitit 1996, duke nxitur një val të dhunshme protestash në të gjithë vendin vitin pasues.